So I'm going here, come on. You're more out of life. Los medallas. Aquí hay una. Vea, pues. Und vor Schritt kein Mück mal. Ich komm nicht mal da. Was? Was war das? Cosa? Sei che è morto Tona, ma Kalin Mutet. So che morre. Tania Cianta, ci che fosse. Poi ti chiamai Tancia. Ti chiamai Tancianta. Così. Installai se. Oh, ma se mi sui bella c'è bomb, io ho tentato sprep. Ma dici qua mo, da lunedì? No, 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 Poi però scemo il posto a LOL. Ciao che tra... Ciao la guma mi che spura, fai sciafen. Zag gamaret. Giusta man. Fai sciaf. Ech mardai. Dalla fine di tanitui. Ой, браво, Арма. Ой, браво. Да, на гзинке. Браво, Арм, ты здесь. Браво, Арм, дома. Так, я обмирю, там одна порция. Я с обмирю, как он только делает. Solidify my current infiltration plan. Let's move.
Sada na olim hema se zdi si mi ofirma. Ju kam nisë. Ju kam nisë. Hyni. Sa ke më le fat. Sa dha më le fat. As kur ta më vë mu. Sa dhe. Vafë dhe rapopë, vafë. Ti do të ta blej pick-up të dash. Okay, how much talent? Okay. Ato do na mizhet e djalit. Markema. Ja, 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 na, na to ma. Ko është kë bëthat së mardjas? Ko është marbor të mama? Segui. That's him. Can you locate the laptop? Mama, voa papsa. Oh my goodness. The information on that laptop is invaluable. It's going to tell us the perfect time to strike. Okay, with those two items taken care of, let's move on to the big one. The cartel occasionally takes train deliveries at the factory. Yes, you know we're not for you, Grandpa. Here come from. Oh, now I'm going to kill me, man. Cool, dude.
Wir fahren noch eine Minute. Wir haben Sorten, noch eine Minute. Wir haben Sorten. Ja, Mann. Po nalu, Mann, një minutë. Sa me ta qitë gjisën e me gjisën. Po nalu, Marla. Po do të se para qënë pesë tjeve. Po co e pesë mëllë. As soon as you have the keys, you should be able to access the train. They are still stubborn. Da, të dëni me hip në trena e. Da, dëni me hip në trena, ma. Ikme. Drop my heart.
Kostu zaten de var. İyi gel. I'll get there. Τι ιδέα! Ο Σούγκρους ως καμόρ. Πόσο ζώτην κρους ως καμόρ. Πόσο ζώτην είναι ο πρόεδρος. Kështu gjama ndaj qa bënd të mësën i katër. Nado, marrë me vima. Ja për zotën. Ja, hë shkëm të fyllë të fëllë, masë nëtë. Да, возможно. Гума, порток, я кишку гума. Так, Në bëmet, më rëtëm në torën të më të cilë e të marrë me mujtë me ty më tërë. Po ke? E uj. Ka bënë në torë këtë dhe. Kaj shë të motorë dhe të dhe fatë. Kaj shë të të mërinë. Ja, tar, mas que pegou.
Ui. What up, Wussy? I saw you racing. Not. Come right to the floor. So, we have some important yet enjoyable decisions to make. On the one hand, you need to acquire your preferred weapons and gear. On the other, you need to acquire your getaway vehicle. We'll need to steal both. These can't be traced. Ah, bonus. Hai dari ini. Ini. Ini dia. Pick up mana map dia tu? Pick up map dia tu. Bakar, bakar. De un perfecto, me tablé una. Tipo, bad. Hay un tan rojo, hay un tan rojo que ves. Ahí, para que vos son de ella, marciana. Пошком на... As I was saying earlier, we need weapons and we need equipment. Forma la casa de la casa de la historia de Puerto Rico. Ay, es un bello de ir por Rusia, un tema que se pasa, se pasa que chill. Tiene que bloquear a todo. Está Juin, está Chis, está Smol, y Kmarta Pata. Vamos a todo el día. ¿Qué te dejas, Maro? Oye, muy mal. Me saca a tres. Păi ce-a ca o matre? Păi spune-mi B, o să ne uitați în altă mărit, ce să-i? Oare, bial! Usta, Jui! Bă, pă, bial!
Dear Commodore. Deca. Ce e asta? Oh, diori, mă. Poate să mă moarte de ea, nu de-a, mă. Ok, moron. Just to be clear, we need at least one set of equipment. But you don't have to stop there. If you want to pay each target a visit, be my guest. Whatever you grab, we'll make sure it's available at the factory. No! Pa vesh një nga duhet, mëllë, nuk nga duhet në tana. Bro, unë jam të avjet një tamë vëllë, të dini. Me e të kalasin për një dy. A, sa gjatë. Dai, combo vedet, mo. Deca. Tocó y seis. Nuk ka marrë një nga. Shëtër, duhet një marrë anë. Kus? Po shkë i nadër.
Mira se va. Per bloccare la zona. In che ora è andato? Dai, non abbiamo reso. Facciamo avanti automobile, amore. Oh, entrando, due anni prima. Cos'è? Cos'è? Dai, eh! Ah, che bella cosa. Gita. Equipment coma, la strada on bel mauve. Vabbè. Una condoni automobile o tu che siamo? Ah, te pammi, sentiamo la ricordare. No, non c'è giù. No. Oh, my God, my God. Oh! Mon dit! Sto! Ma come dal tutto, ma dai! Ah, pure stai cambiando vedo! Costa l'arma! Ma metti mal che l'elicottero mute! Ecco ma la camretta. Se no qui, io amore, che è la tema pro. Так, блинки. Weapon. Что еще, мой? Сами фон. Ну и тебе. Heavy rifle, tactical SMG. Professional. Okay. Ah, lo stesso di cosa? Cioè, due per e due per.
Böyle normalim fıtay. Bu da böyle normalim fıtay. Patay lesen se kemal kakatrat mi. Patay kut tri hay tri misyona ki nabad eritar tri ki bak katrayer. Kakatrat mi bian dëshin mi. Po mos e bën varhet. A mund mi bë vetona me dash. Mhm. Po çi foti atë? Diari. Dian. Mor burra kërkur së shtë në shiku, kena ra. Në isha marrë la. Po që ishë jafë më slatë marrë la, zda me mbatë famshëm. Pa i jam marrë burë. Të e doli për diskortit, për që ka gjë. Da të mënojmë se s'mot me falë. Oh, ja, dhe me rakia ma namën, jam dhe me rakie. Masë me trifat. Djarë left. E të në fikë sonë. Jam dhe me rakia ma namën, jam dhe me rakie. Po ku shkove të dëmë? Jo, shtine! Mu! Mu! Kas! Good job. Now that you've secured all the weapons and gear necessary to... Kalina ma pasha Allahun s'ka mujt me mnit me jem. Ka qit bazukën Kalina. Mar Kalin taman. Pasha Allahun. Po rrug du me ta shrytash. Mar Kalin taman. Ma se më të lama borë. Ta shakë si s'jam të lujt. Zog i trash. Ma se më gjuj marla. Ma se më të. Shikoja një poruk beja ta kam nis. Pati të amitë. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. It's on the way. Nësë më të shkej, dhe dhe. Po pa i shumë rifatit diku djarit më rrë. Po se më shkej diskort më rrë, po si mi arë njësë në parti më rrë. Po uve shkej në poruk, më shkej diskort të gjithë.
Nu zici ce acum noi, ne fim noi. What you want? Some wheels? Sony Bunny Surrey. Diyor ya. Diyor mute ay gelme. Aa. Comigo que ama. Comigo que vincem ma. Coi que vem ma. Zlota. Not from here, my bad. Nuk mund më Allah me ishtë i qaj ma, u shkyo dhe pëdër, për e të shëndar, kja është i intent, i gjithë të shëndar. Da, nu cred că doar că Vincent mă vor până așa. Benza!
koji sa Vincom ovo. Pa Vicky 8, nic nije jedan, ko je, ne? Aj, tamo ne vrati. Devetu šiku! Mir se erde zonja bez odrenja. Jo! Sad se pa joj nisim vajt, da sam doli ga. Next up, acquiring a getaway vehicle. We need to take the same precautions we did for the weapons. We steal it from a gang, so the trail leads to them instead of us. Sada je dižano kaj nam je bo. Ja moj bur tako im. Tako im. Pa joj nes. I kom nis. Fendi jer. Ajde. Tamo na tom korumi da. Um baš kej. Nce. Da morda ini imamo. Ajde. Dijer da vama zaidem. Gdje da vam ne vidim? Тут морский вампир, а нет не. Вот и ты. Тут морский вампир.
Morning man, say no coran. Oi, da, si mi gjetë të këtë me, find and steal the getaway. Duona mi gjetë të mobilin, ma. Që, djarë, ke bazook, ma. Djarë. A ke bazook, ma. Haj, din. Theja këtë helikopterin e mëtë. Qa flet mar. Kam dek daj. Të të mobil me. A muna na? Qa? Am luat helicopterul, nu alu. Bă, a, să gustăm helicopterul, voi să o doi. Și ne zic, mă, cât mă dai? Cât mă dai? Cât mă dai, da, mobil? Cât mă dai? Hai da. Bine. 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 E di unë që me ba daj. Shoot it down. Daj, pa dalim pita mobilit dhe vetë pa i tull. Uuu, që? Që se dim që me ba? Lidi djerë. Ka shtu një këta mobili. Dhe të peti vrasen. Del. Ku mbrave, mor. A daj zbat pa basuk mar daj. Dhe fata pa dhenge nama ova. E on deka pa daj. O djarë pe amër. Djarë. Deka. Që më bëve mërë burë, deka. Po në në mërë. Ose e ka marë më përsatëm. Në në mërë, duhe në me dalë me blej bazooka, se s'ka të vërë e mi blej. Më lujtë. Qa mërë te mërë, qa te mërë. Qa te. Qa te, fletë. Continue, fej continue. Qa mërë iqësë. X-et, mar, X-et. Jo! Ka fitu shumica. A ju ka këtu ndoj? Ja, dhe bëllo. A e dhe shko një ble një bazooka. E ku ishtë për bazooki një dhe? Qa thonë një ame, vuka një të të vazhë në për trop? A vëm ka një dule më zveshe? Kërë e vetë janë të rashiku, marë? Ku jeni, marë, ku jeni? Kush jeni njërë, zë ku jeni? S'keni ku me qenë. Qa fletë, ma? Oh, they're coming, all right. I'll let you decide who they are.
There you go. Das ist so, denn der Detail kann schon nicht die erste Kambo. So, klasse Ballett. Da Bastard hier mal die Fatal. Hier mal die Fatal, Bastard hier. Da Bate. Okay, we got three cards.
Di sa i herën. Di sa i herën se qarurie fëtisht. Në sepa. Bea, ke një fun vozitën e ta mobile daj. Bea. E ke një fun vozitën e ta mobile daj. Ule është ashtu, e unë sitën komplet përës. Edhe e pështin ta mobile, ka rigën me apa fale. Pa dhe. Faj e djerë. Pa, sigurë, po mu lidhë, kom jam qu për zhërën. Aja, djarë, dilë pita mobilet. Se ka kap për zhërën. Se kapi. Dyko. O, djarë. Ojde doj, aje! Oj, qitë pazukën mërë! O, bleve mërë! Peja, ka marrë, e shumë ka marrën të mobilin. Pa, a marrën këta mobil, të vëzit e teme. Shka qoje këta mobil, djerdi? Haj, shka qoje, djerdi? Djerdi, hep të mobil, shka qoje? Djerdi? Boshke ja marrën, doj. E, pas, këtë prava, doj. Vëtë sa hak. Vete morë njënën. Ojo, të dini që buzo me dhe. Qa të tëj, qa? Gjip, gjip. Hajde me ishte, po ty nuk dhe. Asë me që shtatë. Digidi, digidi. Maa! A, hiva në barë, digoj nukët. A, hiva në barë. A, zhëk gamaret, ta vetë të lojën. Ne moj diki, dërri se. Që? Jo, më tonë në dërë. Ko fali. Ko ali, o, out of life, më bëdavë. Kam me pasha kryt, eq mërë debil! Zogu gamarit. Qa sa lërgjeka? Ure më dhuk e ajo. Djera, ke qo e ta mobilin? Qa flet ma? Dhe i fati ishe evropian pra, dhe i fati a kam i kilometra. O ti i një për pëtovit, ti i një për shtionit. Dhe i fati. Pasha zotin qata krym të pejshdi me tablejit, ashtu, ti kap dajt. Bar, edhe me mujt me vude një shpikar dhe një gjë. Mua një me dhejt, mua. Rifata, ke marrë të mobilen? Përës të afrohëm.
Pred, pa je na kolumni. No zdaj bova, pred, kam tam pred. Pa kje mrizke, kje tamo bili? Pa kje mrizke, oja teba. Ja, kam mrizke, to ni tako. Kujske helikopteri, tako smo, to je sva helikoptera. Pa malo, pa to je sva tamo bila. Garaž to odmeđeti. Ajde, mama. Find and kill, vedi te već živite. Ko je armor ta garaža? Ište te? O, duo nam uđujit, boj! Ima se spodati se pa desen. Pa ja to to ne neža. Ja mu ta vozi se tamo vidim. Kako je zbilo, gdje? Ej, što ma? Uj, njeri! Ej, ti ima rap. Kaj ima kuć garaža? Kaj je garaža, ma? Tiski ki bomba? Tu je njeri on mra pa koke. Ja daj. Ja bojiš ga naša mali pat. Iš farta mobility mrač. Mera ko jumen. Baba, navimo na žič. Oli, a di fai forte smembar. Ah, si bava vejdet. Si di sta mobili moj forti, si e ka na përdojt dhe në tërst, se ki jemi rlam. Bea, ka qeni mire joti? E djarë ti t'pare i was zep. Ah, pa përpën të nxujt, rifat, deka! Deka, rifat! Qa mi bëmër, vla? Qa drejshin mi bëmër, vla? Pa si daš daj, čamo, na një vend. Še od milome, ja te ja fušot po 30 metra šo ka dat. Ja, ma. Ali gledaš nema. Se ku ishku... Ja, i... Se mdel mardaj. Ku je na? Dej në dhe anë më bërë. Au, ku në ka shumë.
A. Ne. Ta e të e një gju vejden, të e shiku vejden. A një sekund. Po një vo vejden. Pa vi beja ose bjarim e në shiku. A ke hy Benji? Benji! Al me dhvidu në që e kena fituak, i pas që më vidhe në vjusët, ka se e banke. 22 veta kënë shiku dhe Pasha zotin, baj bedaj. Baj bedaj, një ajtë të lejë, shumë më baj famësën. Shumë me lejë Call of Duty, al me dit mi lujtë. Dhe për TikTok, a gjana. A i sa live jesë në për TikTok, a mështë. Mu... Pa dhe Twitch, a dhe... Pa gjithë e gajtë moshe ba live. Twitch, TikTok, a dhe YouTube, njajtën bështë. Moshe ba live. Ja, mërë apë, e taj. Smyjat, mërë, nuk smyjat. Nuk smyjat, rifati. Ku me djel? Ku me djel? Del djel pita mobilit! A, me jet me pata mobil më rap. Kera me të disek. Jet djel. Më mori lumi të mobilit më vërë. Lumi B. Ej, ma vupa, mu nga mi kryt qështë ashtë ma ba, s'kena nevoj. Një ashtë. Ej, a do nga mi kryt qështë ashtë ma ba, s'kena nevoj. Mi marrë të tre. Ajta bër. Konus të minus. Militeri, ajtë s'marrë daj. Ajtë të dja. Hajde me traf. Hajde tu me drushta. Pa du me traf ma. Hajde tu. Jok. Bjeri mërë! Pa morët më rapë! O da, jasë ala, kjo da i djarë dhe të njërë. O, djarë! Ta umbili tjetër mos të nga, zhjetën të mund të nga. Ka umbili tjetër. E vra me mërë bërë. E që e kam statisën, që e shkërëtën. Gjëm! E që përta mobil daj! Njësër, se mërë dhe nëtë bërë. Njësër? Se mërë dhe nëtë bërë. Jo! Jo!
Aș da zi de drag unde iau. Uiți. Mă la bă, subscribe, e mună pe mine. Aș mă dai din. Aș mă mă să mă pește rezim. That's Marlboro. Coyeni Marlboro. Ai, da, mai vitar Marlboro. Yo, amor! Kako je idol? Da, ta nes... Ik marbor... Pakri idol! Pakri! Pa mu mi kri, mor! Mu mi kri, mor, beja! Vrt mi mor këtë jetrin! Mi si tesh, nobur! Pakri mara, te i sad mri si një flet. Te ma zhur. Në tot ma bërë. Ma mëj! Nuk di taj. Pasha Allah ndeka. Edhe dësh. Që jo merë një pare. Unë boditën të. Kush më linë mu, mava, kush t'ka shiku live-en? Vet daj t'akri direkt. T'akri direkt daj. Sa t'dalim pi garaje. Hajde. All that's left to do is leave here conspicuously. That's bad. Kusha ka marrë këtë ambël. That's bad dini di këto. Çfarë bëj? Se la parte de matar isso. Me e ama. Ikma bursa ma ikma dai pes pes pes. Ela pes, ela jos. 30. Tre dhe një. Po fi këtë dritën më rrisasht. Kosët. Jam pi. Gëta. Si me bërën live, në të bërën e Discord? Si me Discord live. Në të bërën Discord, në bërën Discord live. Si. Po e mene se më të e bërë këtë për pare, më rëka më marë. E po e se i trash. U ishë më rëta këmë. U ishë më rëtë. U ishë më rëtë dhe. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. It's coming at you. MMI, we expect the unexpected. I'll do my best. Hey, coach, I'm bored. Let's play shot in the bill. Excellent.
I've been investigating where the factory workers park. Yo, it's more. For us, the garage seems to get completely ignored. Koko saka na vozit malo. This is a courtesy call from... A minimo. Gjas mila ka me vozit dar. Pa telefonin e lovë ndër. Ma plek. Unë ka vozit gjas mila. 3 mila. Kamer e fat djerat në vërë. Po të të një në kamer. Po mdole a marë zaka marët. Hi, Bernice. Masaya kena heysi. Oh my god. Ah, hini. Ufff. Ha, po, s'ma me ta me një shtumur.
se më dhëmë shpina da, e di ku mëndë për mi bëtha të kuku. Ja ma gopë. O, e s'va? O, djarë ma bërë, hëdi more e bojrë. Hëdi more dojë. Va, mu është më dalë jashtë. Kuna e fjetë të ti, e? Po mi më bërë shkanë. Bosh, you know. The time has come to throw the cartel supply lines into disarray. We meet them in a state of chaos. So when our unscheduled train delivery arrives at the factory, they just wave it through. So our primary objective is to locate their depot and sabotage. I am the pitu my vozit, ma pasha zotin. Secondary objective is to find the key card that will allow us to. Ay, da mama, but yes, I did. Та моторот мордај. Ти разлик се. Pa i gumen, pa sa Allahon. Ti bastard mutet. Kuj vada? A kuj vada? A ma pa guma. Sai, smartiamo. Don't worry about the van's drivers warning their collaboration is at the garage. They will suspect this is part of a coordinated attack. Panguma di Gansu. Oh, dear. Djerë! Eshtu, mu të saptu. Wait for your team to reach the garage. Hajde një ma të lovën dhe në. Ai vritoni me first person dai multe. Sa lezet të nisë, të morë mënë. Ka dalë, ka dalë. Sabotage the trucks, find the key card, wipe the CCTV. A ka kush? Tu presor? Ha, e miti, ka dalë, ka dalë. Po si mi shku, marat.
Ruj kamera. Sa ja këtë kamera. Ko ke kamera, në rifat. O, për mi kry, dja thas. Për gja, bora, lunit e. Jo mo, sa i vjedhen, ta si vjedhen kore. Nalu mo, sa key cardi, sa e mërëna. Grab drill, e luna. E, sa i vjedhen kore. Nalu ti vjedhen kore. E, sa i fat. Po da, e. Po gjim doj, se guj. Merve e tërten. I burve të ne. E, mora po dhe. I fata, mua në mucin kështë da, i shprep pojë. Shprep pojë. Ok. Pa qëllëse në keni marrë, eh? Pa keni marrë qëllëse marrë. A vini qëllëtës? Ku? Po që e madhima dhe fërë? O da? Da, gjeda. Prit, prit, prit pa të marrë pare, më bërë. Shumë të zha. Ja. A të dalem. Si nga pesën dhe. Jo, vëllë. Për i shka, t'il, t'a vjeri. E vëllë zi sëndaj. Ma i shperi ta një nëmë, vëtë mruni, shko një nëmë kërru një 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 një. Qështë këllu ma atëma? Aje?
fight, mi fai sapere? Eh? Di cosa lo diciamo? 3 di fama. Vai sicuro. I soldi sotto, ma se sì sì, cosa lo dico? Yeah, that's my story, I feel like this shit, so... That's... I'm gonna make haste. Guys, she should have left a part, don't let me gone up. I see often. Don't let me gone up. You? Bastard lawyer. Bastard lawyer. Po të konë në krevetin të më burë? Në zore, të në që mirë. Moj mërë dhe. 35 të sa më burë. Po vlo, po vlo, po. Po si shë 4 të sa ka marë, 3. Rejnë të shikore. Rejnë të shikore. Po flot mor. Po ho shumë trebi të. Po kam një vetë trebi të. At the factory, the cartel will assume it's a delivery instead of a full-scale seizure of their assets. Oh, we have to stick in here. Sure, good night. Da, can you hear? Hey, it's my pleasure to inform you that we have officially completed all necessary preparations to move forward with the Clucking Bell operation at your earliest convenience. Let's make this happen. Well, nice. Por zote na svita ata shpara. Hajdeni. Oh, hinder. Aja. Poda. Aja, ndi shta kërmi shu. Kje ishma? Se ki pat baloqin të folet plicin Clucking Bell. Si? Po mo vur po kështë këtë gëzha. Ta shgojnë ame mit. Bal një jetë anë i gjumë që thot. Ooh, you're eating man. Operation. How you choose to use the element of surprise is up to you. This is it. Good luck. Deal ni pito të shio, eh? Dali pito. Qa ku ish? Këtë marimin, pare? Ku ish kama? Ku me shku ma? I suggest you split up once inside the factory. One part is to the cocaine. Do një vrash që fillim, më një të njëmet më vrash. Do një vrash të njëmet më vrash.
Я не ем комод. Я мало повалил. Enter a key card. Buro, nem tudom, hogy mi vihet kokaina. Utca a banka. We don't have the required equipment, but I assume, come on. This is crowbarring, I am, what is that? Don't have crowbarring. Because I'm a snake, I'm a snake, Petra. But yeah, he on Marla, if at Marla, but skin away, my if at Tom Marla. Snake, Petra. I come on Marla. On Cosmos, Petra. Take part of it. Do you have a thumb there? Do na mas pouco que é óculos. Vem lá. Use the hacking device to find the safe. Leave an ejected device and mommy me yes. Do you know him mommy yes, Marla? Read me, Marla. Then I found one. Та ні, зараз дика термет. Та ні, зараз. Та ні, зараз дика термет. Ай, це ти там не притапун. Ай, я хочу, я помечив сейфа, йди. Отдалим. Поліція так.
Oh. Get to the getaway vehicle, hide in it. Там нет кома. Нет, там нет кома, ладно, нет. Он вот здесь, да, он вот здесь. Я их отбросил. Ой, бей. Тут не. Так ты тебя на чем ты взял? Она. Ты взял тебя на чем ты? Ну не запарам, алей. О, Джуни морло топора морбор. Я не пасим так. Он тоже не топора, ма. Mi te la stanno stoppare con tutto.
And a cop in my line of sight. Con que con él. Los de Cosmos, ¿eh? Подробно. Хочешь это? Ne oluyor herhalde? Sen şaşan. Bakıyor öyle ama. Koku ne an çok ayıp. Çok ayıp. Ozlak çok ayıp. Ozlak çok ayıp. Aa bro tam hiç değil başa Allah'ım. Sen boz et digoz. Boz et digoz. Öyle daha hiç tam hiç değil bro tam başa Allah'ım. Ey kumar tarz zaten. Ey kapı yüz gözü yüze bey kap. Babama bura. Ne kadar kötü değil mi? Aşağı burada. Esmer tünel et. Ahud nanın da belki balon. Ve balonun her. Kösmer bak atılma. Kus. Kus ise.
Ahoj, jo, teda, na rově tam byli, právo. Na výdvojce, právo. Kurde, já jsem se tlačil kurdem. Kurde, já jsem se tlačil kurdem. Kurde, kurde, kurde. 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 Gosto de falar. Posso comprar mesmo, não vai lá. Comprar mesmo, não vai lá. Vamos. Pode. Assim é. Cachorrinho tá bom. Bixia. Cachorrinho. E da Bucat tá bom. Mi zdaj si skomplenuje mene, fakta zgodbe. Kakom fan valjoči. I zdaj bolj se kam vrat. Ni ne gore. Tem ja pa malo še jedem. Hini baš. A še ne baš. That's more my boy. Tell me this up again. Dale Mar dive. Yeah, push him very poor. Quiz more no he more road and it is the heat is a fine hour to grave my head. I keep no potato. Tá slow aqui ainda. Tá com dica. E boss tá smooth. Que é que os meus irmãos lhe faz? Boss tá zero, tem uma maru. Que porra que nada, mano. Que é a feira, mano. Boss tá mal, dia. Jo, man. To je zna, je. A to je hotel, malo. Ajde, malo. Aaaa, pa še ovom, če na bovet, malo. Bila. Si čulik. Ja, malo. Pa še ovom. Te moji, tu me vidimo. Tu jih me vidimo, hajde mi. Hajde mi, pejde mi.
Ih, kokë në kry, për daja, dhe qaj shma forta. Si e të mobil që e kene së i, në smona me hinë të mobil e tjerë më rapa. Se ku ishma, krapa pëllit, pasha alan. Se ku ishma, për zotën. Ja. O, gjithë me hymë. Pasta, zotën, me shme pasta më beli. A di që ka qenë më aforta, kolegë bërbut. Ja, a kja ka qenë që ishë fillim që të poste, pa nëse këna marë. A, shkirë. Ja, ba, shkirë e zakin, me armën e marë. Ava e dëjë. Jamë së rrëmë. Nahë e mutëm. Nahële. Pas mundët me hymër. Pa ajde që ti e për të punë. Pa ti e për të unë. Kapë një mas printën. Ajde ma... Ajde një mas meja. Të ku shimë të mobil? E shtu! E shtu! Vrit të moj! Vrit të moj! E shtë mërtu moj! Ajde burra! Aho në tërme së në i dani! Ja, ishe të më pasë alëta. O, në kam ka të printën, burra. O, si të këmë gjithë. O, dëdoj, në kopë këndinë që të bëkë. Da, është më dhe një së nëke. Po ku ishë një më rapë? Qa ku ishë e rinë? Po është mërë mu, mërë i mërë. Aaaa, dhe do një dhekë. Vjeta erpetën. Më më rio me. Më më njështë. Më më vëzitën gjithë mida. Më më qëtë. Burra, kemi të lejë. O... A në krimi në të kujenë. A bërsa të lejë i zja. Kriti prej gjamit
شوقیم دوباره اون نتی اینمی موضوع دوست داری اون نت نشون بیان که تو کیسی کو بیا دارم این موسیقی که تلفن ما سر باید از اینجا بودی رفته ای که میکنی بیا اگر دیگه فقط بیا کلیکو سینان گرفت بیه اتی Wait for your team to lose the cops. I need smooth through the air, jump gamar at the animal. It's a breaking one animal. Obrausha. Pasta, Allah, I'm dead, but I got farther. Oh, it's me police, it's not Balota. Sorry, it's a gamar, it's not a Balota. Sorry, I'm a flash bazook, David. Bea, mă stai mult zis blasta ca să luăm în mitrune. Mă stai mult zis, bă. Când am vasăliu, socul. Aș fi apat aia socul, mă, bă. Socul mă îndihmonii. Ia, ia, socul mă îndihmonii, știu ea. Ca să cap nu pe bine, pe toate. Bă, da, mă, bă, să așteptăm, ne așteptăm copiii de aici, ca de ea. Socul mă îndihmonii. Tikalo ikrit halet. Yo, Johnny Marbura. Idem ljudi da pije malo vode, da se osvježimo malo. Sonce osok. A ne, ne? Pa ih ne police. Посмотрим, как мы скопили эту страту. Вау, дело сумасшу, ведем дружу полиция. Вау, поедем не полиция снова, там сумасшу, выезд по ракоп. О, дьявол. Я вау, дал сюда не полетать. Пошел с дотом. Тихо, не тихо. Поморок. Потез вдаль. Потез вдаль, мол. Подъявили маха под полицию, не тихо. Ai poi. Da. Așa. Ai și șef. Excellent work, mission accomplished. Now to the vibe. As I'm sure you can appreciate, the search for LSPD is how to look the other way. No, no. Now remember, as far as I'm concerned, you can hit that factory as often as you like. As long as you're giving me reasons to keep looking the other way, I'm happy. As you can see from my choice of transportation, my fortunes at the LSPD are also improving. Just got these babies in, fresh off the line. Guess who picked one up? Until next time, let's disassociate. Nu ce ne-au pe bossii. O, ișala, v-am fi tu pare să ia știi, flacu să lui ma, ce-a cam fi tu. Cucu, s-a cam fi tu. S
Só acredito eu? Só acredito eu? Tá assistindo aí? Onde tá assistindo? Você mais lá? Ups. Não mais lá? Bolsa e te saiu. Não olha o mardai. Tá bem, então o belo maluco. Na divtaj që është është siqë, se kena zamjena për t'i daj. A dhe marrë që fëllë dherin së tanë kjo një, e? Sa këna një hajnë... Si botë, bëgjë botë 300-400.000 daj. So bro, edhe sa këmë fitu edhe 250.000 tjera, pas këja ma. What do you do? Hey, Dad. God, I haven't seen a good movie in like 10 years. Stop on this. Whatever. Yeah, my God. For Zotin, some Guadal, ja. You're a fucking Mojado Tino. Oh, some Guadal, cause I'll hey, be. I, I mustn't try to do it on this. I'm still on a near vacation. Shut up. Whatever. Shut up. I need to get home and get. Please. Lamborghini. Ta sjellim pak Lamborghini. Ah, s'kam pojda pa sa zotën. Ah, bas kap nuja. Shoh ke me ndihmoni. Ti kaloj krejt halet. Pa s'pa dit me dhe ova, s'kam pojda. Jam string këshon ka. Como estas? Going nuts! So many beautiful women out here! So many beautiful women, man. E janë t'lolla në dëma, që ku ishë maj fort i daj. Rifat. Që ku e vajven. O Rusi, që marrë daj pitni? Që i një marrë daj në Call of Duty? Just like I thought!